Questa persona cosa l'ha portata a questo gesto disperato? Nostra sta da ransishme per me più di veden, kët person, kët gru. Çka ka shty për me no me arrit deri në kët realitet që ka no. Siamo un pochino tutti responsabili di essere attenti a non, come dire, lasciar soli le persone che finiscono per sentirsi sole e poi compiere gesti come questo. Sigurisht tot është e rëndësishme sepse shumë herë ne edhe personat i lam vetëm i braktisim, e normal që mrapa nga dhe nga braktisja jon, nga vetmia jon, shumë herë personat edhe përfundojnë edhe në këtë lloj Mi situatash. pare che è una, come, è un appello alla società di essere attenti a chi, come dire, combatte da solo e non ce la fa. E kisha bërë një apel, thot, edhe krejtë shoqënisë, që duhet me pas një kujdes të veçantë, sidomos aty në personave që luftojnë vetëm, por që nuk ja dalin. Qui non è tanto la società politica che deve fare, è la società civile, Kjo no? thot, mi gjitha, nuk është vetëm shoqënia, se vëhan, ose institucionet politike, po është edhe shoqënia civile që duhet i ketë parasysh të raste.